Ambasadorja Romana Vlahutin së bashku me stafin e delegacionit BE-s kanë vizituar parkun kombëtar të Thethit. Vizita përveç për të parë bukurinë e kësaj zone, shërbeu dhe për të dëgjuar nga afër nevojat dhe shqetësimet e komunitetit. Në një nga bujtinat e zonës, shefja e delegacionit BE-s u takua me drejtuesit vendorë dhe banorët e fshatit Teth, Vlahutin, pasi dëgjoi ata. Në një prononcim për media theksoi se problemi kryesor i kësaj zone mbetet infrastruktura dhe pikërisht aksi nga qafa Thorës deri në qendër të fshatit, i cili është në gjendje të jetë amortizuar. Primary reason is this competitiveness program. Arsyeja kryesore është programi për konkurrueshmërinë, i cili ka të bëjë me zhvillimin e turizmit vendor, pra ky program që ne kemi, dhe Bashkia e Shkodrës në fakt është një nga katër zonat ku ne do ta zbatojmë këtë program. Kisha dëgjuar shumë se sa i bukur ishte Thethi, po doja që të shihja edhe vetë se cilat ishin problemet në këtë zonë. Dhe u bë shumë e qartë që prej fillimit që, si më thën, problemi më kryesor që keni këtu është rruga. Në fakt çështja e infrastrukturës do të jetë kryesore dhe thelbësore para për sa i përket asaj liste, të cilën ne do ta diskutojmë edhe me partnerët e tjerë. Megjithatë, një çështje tjetër, të cilën ne kemi diskutuar edhe jo vetëm tani, por edhe në të shkuarën, ka të bëjë me menaxhimin e atyre burimeve që ju i keni këtu. Ambasadorja vizitoi nga afër dhe kullën e ngujimit, kishën e Thethit dhe disa prej objekteve të zonës. Në fokus të takimit në mes të banorëve dhe ambasadores ishte programi i konkurrueshmërisë për zhvillimin e turizmit vendor, ku Shkodra do të jetë një nga katër qarqet përfituese. Me vlerë financimi prej 5 milion eurosh për secilin qark.